të mbi këpritësi, të mbi ku, të shoku joni mirë, asgan haklaj. I urojmë suksese në punën e ti të pakur syrë, 20 vite si drejtuesi i këtij institucioni kaq të madh. Ni duhet të rrugëni për Asgarin, a kam si bëtë fort, po, qa hajni në festë, po, qa? Jo. E dhe një të rrugëni të shkojnë për juve, emën për emër, për gjithë juve, për gjithë juve, jo, sa bukur. E dhe një të rrugëni për mua, avan. Tani, që të bëjmë atmosferën e bukur, Rida, ma vina jeni, përma të të jeni. Në shkojmë e një kurash të kërcejnë, të kërcejnë në një një, ka njësi ka vashka ju, da. Edhe gjitëme ka male heroike, hajde kalle kalle, gjithë valle, opa! Yeah.
I'm